Nemi sezon e verës, ka kaluar 5 muaj dhe fluksi i pacientëve të paraqitur dhe shtuar në shërbimin efektiv ka ardhur duke u shtuar me të smurën, natyrisht edhe me humbjejete. Unë kam një apel për qytetarët që na ndjekin që gjithë të muaj punë intensive dhe shërbimin efektiv që nga dimri deri në verë janë lodhje dhe punë e jashtëzakonshme, po kam një apel që ju lutem respektoni masat e thëna që janë element shumë të fakët, që është mbajtja e maskës, ruajtja e distancimit fizik me njëri tjetrin dhe frekuentoni sa më pak të ambientet publike apo situata ku vëmbullohen njerëz sepse janë vendi më i rrezikshëm për të infektuar nga COVID-19. Virusi është midis jush, natyrisht që është dhe midis nesh si personel shëndetësor që ju shërbejmë juve. Ne jemi për të shërbyer juve, ju jeni për të mbrojtur shëndetin tuaj dhe për të paksuar numrin e personave që vinë në spital.